Dashur miq, është koha për të ftuarit e radhës. Do të flasim me Dardan Gjinolli, Bekim Hallaqi, Filonid Gjikolli, të gjithë pjesarë të grupit Macchiato Band. Mirëmëngjesi dhe mirë se na erdhët në mëngjesin e kësaj dite të shtunë. Mirëmëngjesi. Dim që qëndroni zakonisht muzicientët e deri vonë, kështu që kërkojmë falje që ndoshta ua kemi prishur gjumin pak sa më herët. Nuk e kemi atë problem, kështu që pa problem, zgjohemi. Mrekull, vazhdojmë tutje. Vazhdojmë pyetjen e radhës. Ju sapo keni edhe lansuar edhe klipin e ri Premtimet. Dardan, do të drejtohesha ty së pari. Okay. Si erdhe deri tek Premtimet? Kujt i premtuat? Çfarë premtuat? Apo kush u premtoi? Premtimet fillimisht shuhet ka nga projekti më, domethënë më i ri i Macchiato Bandit, për këtë tekst, për këtë titull është për kujdesur çipsi. Duhet ta pyesëm ato pse kujt domethënë ka pas premtime që nuk i ka premtuar. Çdo herë kemi problem kur duam të marrim përgjigjen rreth tekstit të këngëve, mirë do e pyesim vetë. Po definitivisht. Asa përket muzikës, domethënë kënga gjithmonë si çdo herë për kujdeset vetë grupi i Macchiato Band, kështu që ka dhënë një projekt i mirë, i lezetshëm dhe po pritet shumë mirë nga audienca. Bekim, mendimi yt rreth klipit të ri, rreth këngës në përgjithësi? Rreth klipit, po mendoj, është për çdo lavdot klipi se ka punu Book Production nga Gjilani, edhe këtë herë nuk nga ka ndëshpru, ka punu shumë me një kujdes të madhë, është kujdesur për çdo detaj, qysh na e kemi kërku prej ti, ashtu që klipi ka dalë shumë mirë, kanga ka mbetë që popullit a vlerësan, me sa përshojmë na si pas disa statistikave që i kemi, ashtu të përqy shumë nga ana e njerëzve, ashtu që neve në vetët ajo knasësia që ta shujojmë së tërshë. Dere tani Macchiato Band vetëm në këtë bukura ka sjellë, dhe kështë që nuk dyshoj asë përpëntime që nuk të tjetë përqyush me shumë nga audienca. Filonit? Pasi që tha vetë, kujna i keni premtu, ne gjithmoni i premtojnë fansave që do të sjellim diçka më ndryshe, dhe të të nësi. Kështu që premtimet është punu me shumë përkushtim, ka marrë ko një, mësë të lasë një dy mujt plota, jemi fokusu, dhe të të muzikë, në tekst që me qenë sa ma i kapshëm për popullin. Edhe në këtë rast, kër është fjallat e videoklipi, kemi punu një videoklip të thjesht që mësë të merë shumë anën në klipi se sa kanga, kështu që na bëjë muzikë për vesh, jo për shikim. Të jetë së të pak një ilustrim, do shta, i këngës që të realizohet. Po, normal. Jo vetëm të dëgjohet, po në momentet caktuar që të jetë edhe... Po, normal. Kanga është gjirume në pjesën e Gjilanit në Novë Bërt. Në këtë rast duhet të falenderoj edhe shoqen tonë në Flutërën, e cila ka marë pjesë në videoklip, është një artiste edhe shkrimtare, poete, që se në falenderoj shumë. Kështu që mendoj që projektin që kemi realizu, do të pëlqejt në vazhdim. Dardan, ju gjatë tërkohës jeni të angazhuar, natyrisht, dhe si për atil një këtë kohë, qëfar jeni duke bërë posë? Me qenë se ne në ndërkohë do të transmetojmë dhe klipin më të ri dhe të premtimet, por gjatë kësaj kohë, ku mund t'ju gjejnë adhuruesit, apo cilat janë angazhimet e juaja? Angazhimet jemi kojam shumë të angazhumë, pak për ndryshe ne edhe ligjerojmë, të më thonë, muzikën, Bekimi është profesor i lëndës klarinetit, unë saksofonit, Filonidi është ekonomist, vetëm të e kena jashtë. Jo, së të përnu me profesionit, është muzikë. Vetëm Filonidi është vetëm muzikë, po, fansat mundet me na kontaktu në fanpage-in tonë Macchiato Band, dhe po ashtu në Instagram Macchiato_Band. Kështu që follow, like, së të mundeni. Ati mund projektet e reja nga Macchiato Bandit i gjeni. Fakt që nuk keni të angazhuar vetëm në muzikën, por dhe keni profesionet të dyta. Jo, kjo është profesioni primar. Profesioni primar, e po mi, me falë, sekundar. Dhe Filonidi, si duke dhe është primar, e? Po, të unë është primar, po një kësisht edhe mere me menagjimin, kompas, lokal temin, klab temin, kredi kompas, shtu që ndërkohë mena me klaba, me kafiqa, i menagjaj edhe, normal, kjo është primar e për mu, muzika. Këtu e kom gjithë vetën, edhe javljen, pse jo.
Kjo, kjo ju plotëson, muzika sigurisht që ju plotëson. Po, po faktikisht ne nuk dim tjetër punë të bëjmë. Ta thëmë drejtën, është knasi me punu një punë që e danë. Fola moralisht, ashtë që edhe në shpirtnisht. Nga se mirë, pak një sishtë një që në dojmë e shëndet të gjithë. Jo, ma të mirë, ma të mirë. Vendosëm pak të e thejnë këto barjera. Po të lutesh, e vërte. Të qërast, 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 të kisha bojkotu muzikën. Se pa kam plëcu. Shumë, shumë, që s'ka vitër. Mirë, kërkot shumë energji, natyrisht që kërkot shumë energji, kështu që pa tjetër më pas vjen dhe kohë. Kërkot që duhet me pas energji, duhet me qenë psikikisht mirë. Urdo? Edhe psikikisht. Edhe psikikisht duhet me qenë i pregaditën. Po, natyrisht, natyrisht. Regjia, më për me dije që tashme dhe klipin e kemi gati, të ndjekim njës bashkë. Jo, nuk është klip. Të ndjekim të ndruat të shikues këtë bisedë, show bisedë me të ftuarit tanë së bashku dhe më pas të kthehemi në studio për të zhvilluar sërish bisedën me të ftuarit e radhës. Të ndjekim. Ju përgëzoj për këtë projekt të ri. Faleminderit shumë. Qëse që ju ka pëlqyer? Qëse se, vërtet, unë thashë edhe më herët që çdo këngë juaja ishte e suksesshme dhe padyshim që edhe kjo që tashme keni sjellur premtimet, ishte një klip pak sa i thellë, që ndoshta shumicën prej njerëzve e prek, kështu që vërtet e njëherë shumë suksese. Për ndryshe, falë një shpërë, po? Titulli premtimet është edhe një fatë prapavije e të armës së makjatës bendit, makjatës bendit me dërtet këtë herë premton se në muajin mars do të sjell një videoklip, në muajin qeshor klipin tjetër, dhe thot pagesat janë bo për videoklipe, marveshet janë bo, këngët janë në gatshme, dhe thot... Kësaj rallë jemi të shku me protokoll. Kësaj rallë pak ma me protokoll. Shumë zërtarest jemi. Apo dhe kush e ka vendos këto regula? Na këna mbaq gjedhe të rëndë, edhe... Po me ndaj pak ajore. Po me ndaj këna ma shumë me seriozitet kësaj rallë. Që mui këj vit 2018, 2017, më falë. Ska lidhje, mirë, mirë, dhe është, po, mirë. 2017 është e pa diskutushme që do tjetë shumë e sukseshme, që ne kalume dhe 2018 për të vazhdua. Dhe të të nuk është dhejnë qëshorë, ka me qenë dhejnë punë dhëtorit me shumë klipe, edhe shumë kanë të reja. Po, deri qëshorë është agenda se edhe 2 videoklipe, edhe një live projekt prej ma kja të benë diku me vëdhe, deri diku me kanë. Albumi live, cilën do të lansojmë prek, po... Kështë që industria nuk do të mbaj. Titulli premtimet është... Aha, do të të i parapriu të gjitha projekteve të ardhme, do të që jeni përgatitur mirë, gjithë shka është gati, vetëm edhe punë le të bëhet, vetëm që puna kam bëjtur. Tashmo, thakë dhe njerë që klipet, në një farë forme, nuk është duke ju dhenë, jo nuk është duke ju dhenë qatë shumë të nësi, është kënga, por kjo më shumë është vetëm sa që kesi një loj ilustrimi për të leshikua, si që të mos fokusohen shumë dështë edhe në klipin, po në këngën. Dikur i është kushtuar shumë rëndësi edhe komplet klipit, cila është pëse për ndohë kjo... Endi i kushtuar rëndësi edhe video klipit? Jo që nuk i është kushtuar rëndësi, po dikur është pak më shumë duke se sa që i kushtuar tani. Po... Êtë përshka këtë kostës më shumë, apo përshka? Varë, po, është nëse sa më shumë kërkesa që janë në mbrëndësi në një videoklip, atërë rritët edhe kostëve, përshka këse përshka më dikush dënë helikopterit me përva të ju, ajo kushton. Se në tila, ne mendojmë që fjersia është vullë e vërtetës. Apo ndoshtë edhe më varët edhe prej këngës, sigurisht. Po më varët prej këngës, varët edhe prej artistit. Ta është përshka më ka dikush që është artist, një artist, a i duhet promovohet diqish me diqka që dikush s'ka bo diri me tanë. Dheri tash. Ashtu që është investim pak ma i madhë, si përshamë Makjato Bendi, kur ka dollë në vitin 2004 me kongën Fustani,
videoklipi jonë kushtu diku 4.500 euro, 8.000 e kusur me gjithë promovimin që u bëj. Marka, asdi, që shtu dishtë. Marka, euro. Euro. E di që ka qenë një kosto shumë e madhe për neve. Ne u duke me punu, e mu angazhu shumë për më mbledhe ato, plus kemi pas sponsora. Në atë kohë ishe shumë atraktive puna e sponsora. Po. Tash për shemë shkojmë punë të ma ndryshe pak. Së për thëmë që është investimin do shta maj madhe, po në marketing. A din që është puna klipit? Është një fjallë e vjetër popullore, ma mirë me ditë se me pasë. Kur den mundesh me pak me realizu, që të mos në kohën e fundit, ka realizu disa klipe vetëm me titra. Dhe ajo është nështë është duma hitë se ditë... Forma vetë ndryshme, po. Nuk është ka nga hitë edhe klipi nuk hitë. Këtu të isha të temë se promovimi më mirë është dhe artisti dhe jeti kompletuar. Po që se është artisti kompletuar, atëherë, mirë, kjo është edhe një plus, kur i punon dhe një klip, me që se nuk mund është tërkuen vetëm ta ndëgjosh, por ke nevoj që nga njerë dhe ta shofës. Po, mas pari maksimalisht mu përkujdes për tekstin e kongës, se nëse nuk ka tekst mirë konga, atëherë është problemi edhe videoklipi mi në realizu. Së mund e taj mu inspiru në muzikë, besë që shumica e këtyne njerëzve që merën me realizimin e videoklipi, ata bazohen në tekst kongës. Muzika është vetëm që aje për ritmin e ndrimit skenave, asdi që shikana të. Po, tekst e shkryesore. Në që se ka që është në si klipi atër, na ishim duf, si e kënojmë këtë kongë në live mu versin klip. Si që e dëgjoha këngë dhe bashkë klipin edhe kështu shkonë mirje një. Si do që të vishë e një mduke t'i pështatit këngës dhe klipit. Kështu me qenë zemi në minutat i fundit. Ju lutem, e di që është mëngjes, nuk është lejtë për këngëtarët, po sa do një fragment të shkurtër nga një këngë të ju vendosni dhe me këtë të ambyllim dhe programin e mëngjesit për të reshikurës si tanë. A të kanit këndosit. Jaki bozi e dava. Jo, pështë. Nëse filluam kështu atë, do të gjasim edhe gjysore dhe i sa përfundoj programin. Me shumë knatësi do të ishim edhe një orë të zhvillonin bisedën, nga se kemi shumë shka për të bisedua, por munduam që gjithat në këto momente të fund minuta që ti përmbledhin të gjithat. Pasi bisedu më rrëth projektit premtimet, atërë përshkemi refrenin. Në regull. Vërtet ishte këndë, shumë e këndë shme. Ku janë fjallet që u dha, premtimet që su mban, sot isje me mu, asun me ty, por duhemi të dy. Zë Dardan, vësë po shije. Të ndërruar të reshikues, me grupin Macchiato Band, që gjithmonë në knaqin me këngët e tyre dhe me sukseset që na vinë dhe sjellin këtu në studion tonë dhe gjithashtu të kërkuar shumë nga opinioni. Ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj dhe ju ftojmë që ndroni me tutje me Radio Televizionin e Kosovës. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne. Dhe ne ju falenderojmë. Miru pafshim Kosovë. Ku ishin premtimet? Premtimet realizum. Miru pafshim.